Mandati i kryetarit kontrollit të lartë të shtetit, Bujar Leskaj, përfundon në 22 djetor, ndërkaq presidenti Republikës Ilir Meta ka shpalur njoftimin për aplikimin e kandidatve që do të zëvëndsojnë kryetarin aktual. Aplikantët do të kenë mundësi të paraqesin kandidaturat e tyre deri në 30 tetor 2018. Sipas ligjit, kryetari i kontrollit të lartë shtetëror zgjidhet me votim në parlament pas propozimit të presidentit të Republikës. Për zgjedhjen e kreut GLSH-s ka pasur një marrëveshje të heshtur nga palët politike që të zgjidhet jo nga radhët e mazhorancës, ndërkohë Bujar Leskaj u propozua nga presidenti Bamir Topi pas rrëzimit në kuvend të Sali Shehut dhe mori vetëm 69 votat e mazhorancës. Përpara zotit Leskaj në kryet GLSH-s këtë post e ka mbajtur Robert Çeku, ish deputeti i Partisë Republikane, pjesë e opozitës në kohën kur është zgjedhur. Kontrolli i lartë i shtetit vazhdimisht ka bërë raporte ku denoncon shkeljet që përfaqësues të institucioneve kryen duke i shkaktuar shtetit një dëm kolosal ekonomik. Në raportin e 2018-s, KLSH raporton më shumë se 800 milion euro dëme. Gati për çdo javë KLSH ka pasur nga një të kallëzuar, por sistemi i drejtësisë nuk i ka shkuar deri në fund këtyre denoncimeve dhe për pasoj nuk ka të dënuar. Sipas kontrollit të lartë i shtetit, dëmet më të mëdha nga punonjësit e shtetit janë kryer në sektorët e administrimit të pronës shtetërore, doganat dhe prokurimet publike.